Mesazhi i ditës. Përshëndetje të dashur vëllezër dhe motra në Krishtin. Nga Mesazhi i ditës së sotme jemi nxitur nga pjesa e ungjillit që lexohet sot në shërbesat tona të kishës, që juve ndoqët edhe drejt për drejt nëpërmjet valve të radios Ngjallja. Sot pjesa e ungjillit i përkiste ungjillorit Mathe, nga kapitulli 10, vargu 37 deri në kapitullin 11, vargu 1. Dhe për të u rikujtuar, unë do ta lexoj. Ai që do ta atin ose të ëmën më tepër se mua, nuk është i denjë për mua. Edhe ai që do birë abi më tepër se mua nuk është i denjë për mua. Edhe ai që nuk merr kryshin e tij dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Ai që gjeti jetën e tij do ta humbas. Dhe ai që të humbas jetën e tij për shkakun tim do ta gjej atë. Ai që ju pret ju më ka pritur mua. Dhe ai që më pret mua ka pritur atë që më ka dërguar mua. Ai që pret profet në emër profeti, pag profeti do të marr. Edhe ai që pret të drejtë në emër të drejti, pak të drejti do të marr. Edhe ai që do të jap vetëm një kup ujë të ftohtë ndonjërit nga këta të vegjëlit në emrin Nxënësi, me të vërtet po ju them juve, se nuk do të humbas pagën e tij. Edhe ndodhi që kur mbaroi Jesuj së porositurit të 12 nxënësit e tij, iku andej që të mësoj e të predikoj në për qytetet e tyre. Vëllezër dhe motra në Krishtin, në këtë pjesë të ungjillit, kur Zoti thot, ai që do ta hatin ose të ëmën më tepër se mua, nuk është i denjë për mua, dhe ai që do bira bi më tepër se mua, nuk është i denjë për mua, na tregon se lidhja e mishit, lidhja e gjakut që kemi me të afërmit tan, nuk është më e madhe se sa lidhja apo raporti i marrëdhënieve personale që secili prej nesh duhet kemi me Zotin. Zoti qartëson akoma më shumë edhe porosin që i dha Mojsiut në 10 urdhërimet, dhe që ja kujtoj gjithashtu edhe djalit pasanik kur ai e pyeti se cili ishte urdhërimi më i madh në ligj. Edhe Isui i tha atij: të duash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe i madh. Dhe i dyti i ngjashëm me të duash të afërmin tënd si veten tënde. Por gjithashtu këtë prioritet që Perëndia kërkon tek secili prej nesh në lidhje me të, e shikojmë edhe te 10 urdhërimet, siç thash, ku 4 të parat flasin për detyrimet që kemi ndaj Perëndisë dhe 6 urdhërimet të tjera flasin për detyrimet që kemi ndaj njerëzve. Por Perëndia, tashmë me anë të Birit të Tij, Zotit Jezu Krisht, në këtë pjesë ungjilli na mëson se vëmendja dhe respekti ndaj Tij duhet të jenë të para në jetën e secilit prej nesh. Perëndia duhet të jetë në plan të parë të mendimeve, të fjalëve, të vendimeve dhe në tërësi të gjithë aktivitetit tonë njerëzor. Ky prioritet na ndihmon që të mos ndikohemi nga të tjerë, qoftë edhe nga të afërmit tan, kur ata me dashje ose pa dashje mund të na pengojnë në rrugën e besimit. Për shembull, që ta kuptojmë këtë që po themi. Jo të gjithë pjesëtarët e një familje kanë të njëjtin frekuentim me kishën në ditën e diel. Ndodh për shembull që fëmia, djali ose vajza, ta kenë programuar vajtjen në kishë dhe pjesëmarrjen në liturgjinë hyjnore. Por prindi ndoshta që është pasiv ndaj kishës, pa dashje, mund t'i kërkoj që të kryej ndonjë punë, ose të kryej një porosi, apo të shkoj diku, pikërisht ja kërkon në orën e vajtjes në kishë. Sigurisht që nëse nuk është nga ato rastet e ralla që ka të bëjë me ndonjë urgjencë për shëndetin apo për jetën e dikujt, por janë detyra ose punë që mund të kryen pas liturgjisë ose të nesme, pra që presin, këto nuk mund që të na pengojnë të lëm kishën dhe adhurimin ditën e diel për detyra siç thash që presin. Por edhe kur këto pa asnjë arsye serioze, siç thash, na kërkojnë nga prindi me insistim, ndoshta nxitur nga një kapriço apo egoizëm i tyre, që nuk e kuptojnë rëndësinë e vajtjes të dielën në kishë, përsëri duhet përpiqemi të mos devijojmë vajtjen tonë në shtëpinë e Zotit, i cili na mësoi qartë se ai duhet jetë në plan të parë të jetës sonë. Ose ndoshta jemi në realitet të tillë familjar kur burri ose gruaja ose fëmijët nuk janë dakord dhe nuk ecin njësoj në rrugën e besimit. Dikush kërkon të hyjë në kishë, por tjetri e zë prej krahut dhe thotë: "Po rrimur sot pushoj, pi një kafe, ke gjithë javën që ropatesh, ikim një ditë tjetër." Ose në raste të tjera,
Do dalim sot të dielën, bëjmë pazarin, s'kemi kohë gjatë javës. Ku do bëjmë pazar, ku do ushqemi? Ose shprehje të tilla, do gatuajmë sot, do bëjmë drekën, do udhtojmë, do ikim, targutojmë diku. Ose kam fëmijët kurs, nuk ka kusht t'i çoj. Lëre kishën, aty është, shkoj një ditë tjetër. Pra e tjera, justifikime pa fund që vijnë nga një pabesi e të afërmit ton që na tundon të mos shkojmë të dilave në kishë. Çfarë do bëjmë para këtyre situatave? Të besojmë dhe të ndjekim fjalët e Zotit që thotë të duash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde? Apo të pranojmë ndikimin e burrit ose gruas ose dhe të fëmijëve dhe ta nxjerrim në plan të dytë Perëndin, bekimin dhe shenjtërimin që ai na fal të dielave në liturgjinë hyjnore? Jo. Ashtu si një vajzë e dashuruar mbas të fejuarit të saj, kështu edhe shpirti ynë duke kapërcyer çdo pengesë, duhet të rend pas një dyshim në kishë, tek Zoti, tek dhëndri i shpirtit ton. Ashtu si që e cilësojnë dhe etrit e kishës edhe himnografët, Zoti Jesu Krisht si dhëndër i shpirtit të çdo njeriu, si dhëndër i shpirtit ton. Vëllezër dhe motra më Krishtin, në një vend tjetër të shkrimit të shenjtë, Perëndia thot për veten e tij se unë jam një perëndi xheloz. Xhelozia është tregues i dashurisë së madhe që Perëndia ka për çdo shpirt njerëzor, për secilin prej nesh. Marrëdhënia e Perëndisë me njeriu përshkruhet si një raport i një burri me gruan e tij. Asnjë burr nuk do dëshironte që mes tij dhe gruas së tij të hynte një i dytë. Po ashtu asnjë grua nuk do të pranonte që burri i saj të kishte një të dashur dhe ta tradhtonte. Kështu edhe Perëndia nuk pranon asgjë dhe askënd të hyjë në mes tij dhe nesh, që jemi nusja e shpirtit të tij. Sepse Perëndia e do njeriu pa mas. Dhe nuk pranon prioritet tjetër tek njeriu veç vullnetit dhe dashurisë së tij. Çdo ndikim tjetër që na tundon, që na largon nga dashuria dhe vullneti Perëndis, edhe nëse ky tundim vjen nga të afërmit tan, në formën e një kërkese apo nxitje, që mund vi nga shoqëria, akoma dhe nga familja jon, ku edhe ne, ndoshta nga dobësia që mund kemi për ta, mund të ndikohemi nga fjalët e tyre, por që bjem ndesh me moralin e krishter që Zoti dhe kisha na mëson, të tilla ndërhyrje, ndikime, duen prer. Prandaj dhe Zoti, duke e njohur dhe dobësinë njerëzore, është i prer në fjalët e tij. Ai që do të atin ose të ëmën më tepër se mua, nuk është i denjë për mua. Edhe ai që do bira bi më tepër se mua, nuk është i denjë për mua. Kjo pjesë ungjilli i të dashur dëgjues lexohet sot në ditën e mbylljes të sakrentes së lindjes së Hyllincës së Marij që e festuam në 8 shtator. E tërshenjta Marij, nëna e Zotit dhe shpëtimtarit ton Jesu Krisht, me shembullin e saj e përmbushi me përsosmëri fjalët e Zotit që dëgjuam sot në ungjill. Edhe pse ajo ishte vajzë e re kur dëgjoi fjalët e kryeangjëllit Gabriel se do të mbetej shtatzan pa farë burri dhe se do të lindë shpëtimtarin, nuk mendoje se mbas kësaj çfarë do t'i thoshte Josifi i fejuar i saj, apo çfarë do i thoshin të afërmit, apo e gjithë bota. Por, e tregoi besimin e saj me bindje tek vullneti Perëndis. E la veten e saj në krahët e Perëndis. Dhe Perëndia atë, dhe biri i saj Zoti Krisht, dhe Shpirti i Shenjt e dënjësuan të jetë nëna trupore e Zotit, dhe e lartësuan si nën të mbar njerëzimit që ndërmjeton pa pushim për ne. Prandaj edhe ne kështu, duke marr mesazhin nga Ungjilli i sotëm, duke parë edhe personin e tërshenjtës dhe gjithë shenjtorëve të kishës son, që në prioritetin e tyre vun Zotin, fjalën dhe vullnetin e tij, le të ecim në gjurmët e tyre. Që vetë Zoti ynë Jesu Krisht, dhëndri i shpirtit ton, të na dënjësoj të marim kurorën e përjetësisë, lidhjen e përjetshme me të në mbretërinë e tij të përjetshme. Amin. Dëgjuat mesazhi i ditës.